Mirëmbrëma për sot. Okej. Okay. Prezantojmë bankierin e Tirana Bank. Ta prezantojmë bankierin e Tirana Bank. Ja ku është ta prezantoj, ky është bankieri i Tirana Bank. Kanë gjithë kuriozitet sa vinë, e shohin më ku është dhe kthehen. Ja ku është. Sipas llogarive të bankierit të Tirana Bank 16.6%. Mbrego.